Katastrofa natyrore që goditi rrethinën e Shkupit të shtunën e kaluar shkaktoi dëme të mëdha në kopshtet e kësaj familjeje prej nga dhe siguronte Bukën. Ekipi i televizionit 21 takoi kryeplakun e familjes Murtezani, i cili mundohej të sigurojë ushqim për familjarët. Po, unë që atje kam pas bashën, kam pas familjes, nuk diktohet që kam mes pas këtë tinake kam ushë. Që atje kemi pas një, a i vlaj ka pas do, së më kështë e shpuhe. Edhe? Shmet pak i shkullë i mora një djetëra. Vërshimet shkatëruan të rësisht edhe shtëpine kësaj familjeje, që si pas tyre, tani ajo është e pabanueshme. Këto janë kushtet në të cilat kanë mbetur tani më banorët e lagjes e Hasanbegut. Si të shifet, ata nuk kanë asku të bëjnë një sy gjumë dhe asku të hanë bukë. Si që mësojmë nga familjarët, ata gjatë ditës mundohen t'ja dalin me ushqim me ata që mbledhin nga ndimat, mirë po gjumin nuk mund t'a bëjnë aty, e për me fjetë shkojnë tek të afërmit. Po qëfar buke në për Shkup, në për ku mërim të më trajime në tonë, në për misafir, kanë qelë dirë gjinë një ketë. Në kushtet që kanë, zonja e shtëpis mundohet të pastroj baltën nga robat e tyre. Këtë e bënë si që thot ajo me ujtë të papastër.